Në bas hapësirës publicitare, jemi drejt për së drejti në studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Në ndava, në fund të këtij emisioni, në thamë që Kastrioti është më i vogli i djemve. Në bas Kastriotit, ke dhe 2 vajza, apo 2 cuca, si që ti e thua. Apo jo. Njërën prej cilëve e kemi në lidhje të drejt për drejt telefonike, ajo jeton jashtë kufinve të Shqipërisë, është Florinda me ne. Alo, përshëndetje, Florinda. Në për emisionin, faleminderit shumë. Atëherë, çfarë ka ndodhur me vllajën tënd? Nëna është e paqartë, ndërkohë që vinë dëshmi të shumta edhe nga komuniteti i zonës. Më thuaj pak kush është opinioni yt për atë çfarë po i ndodh aktualisht Kastriotit në burgun e Zaris? Zonja e din se opinioni im e mendimi im është që vllajtimi bëhet shumë e padrejtë. Më fal pak se kam emocione, po besoj se do më kuptosh. Po. Vllai im, zonja e vis, nuk e di, të tha mamaja ime që 25 vite është e sëmur me probleme psikologjike. Jo, vetëm psikologjike. Kupton? Jo, vetëm psikologjike. Të kishte probleme psikologjike, do ishim të lumturuar të gjithë. Florinda, vllai yt ka një epikrizë shumë të rëndë të shëndetit mendor. Po, tani po diskutohet zonja e vis, ai nuk është as 25 vjet, nuk është vetëm sot. A kupton? Të kuptoj. Nuk është që u smur sot, po ka 25 vite, dihet ajo sëmundja për ditë më vështirë bëhet. Ju mendoni se vitin e kaluar Kastrioti është rënduar edhe për shkak të izolimit që ai ka pasur, pandemisë? Shumë. Po. Shumë zonja e vis, po shumë, edhe nga shëndeti, jo vetëm nga ana psikologjike, po edhe nga ana fizike është dëmtuar shumë, jashtë mace. Kur thoni nga ana fizike, Florinda, nga kush është dëmtuar nga ana fizike? Është smur në spital, atje ku ishte, nga kushtet e këqia që ka, zonja i visë. Shumë kushtet e vështia, shumë kushtet e këqia. Nuk besoj një njëri me problemet të tilla që duhet të vend burg. Për çfarë arsye të vend burgaj? Nuk e di, masë dhe ne jemi gabim të Jo, Florinda, dëgjoj pak. Ju e dini shumë mirë që policinë e ka thirrur në Ndava, sepse nuk mund ta menaxhonin dot Kastriotin. Flinte me net jashtë, zhvishej lakurish në sy të komunitetit ku kalonin gra, fëmijë dhe shikonin të gjithë. Asnjëherë zonja e vis. Nuk erdhën asnjëherë. Tani, Florinda, duhet jemi pak të përpiktë që kjo ka ndodhur, zhveshja e Kastriotit ka ndodhur. Tani, edhe ne bëjmë investigimet tona. Dhe i vë flakën pronës së tjetrit. Po pronës së tjetrit? I ka vën flakën edhe pronës së tjetrit, të bashkëtarrit tuaj, të zotit Ndua. Nuk e di një. E pra, je pa informuar për situatën. Situata ka qenë shumë e rëndë, Florinda. Po, ato që di unë, zonja e vis, unë shpjegoj ato që di unë. A mendon pak për para teje kishim një dëshmitar, Florinda, të lutem më dëgjoj. Para teje kishim një dëshmitar i cili pohon, janë 4-5 persona të korruptuar në policinë e zonës, të cilët përdorin Kastriotin apo vëllezërit e tu të tjerë për situata të ndryshme që ndodhin në zonë. Është e vërtet kjo gjë? Se mua më duket e pabesueshme. Nuk e di zonja e vis, të tham të drejtën, unë aq sa di unë, se unë kam shumë kohë që nuk kam ardhur në Shqipëri. Ato që më thonë mamaja nëpërmjet telefonit, ato di dhe unë. Të tham të drejtën. Florinda, ju përpara pak kohësh e keni martuar Kastriotin me një zonjë, e cila ka një vit që është larguar nga familja. Jo një vit, nuk ka një vit zonja e vis, ka shumë vite. Nuk është një vit. Nuk është një vit, para sa vitesh është martuar Kastriotin, ma thuaj pak? Prit pak të regoj unë. Para 14 vitesh, 15 vitesh. Okej, sepse në Ndava thotë ndryshe, ajo thotë që ka qenë i martuar për 2 vite dhe ka një vit që është larguar bashortja. Jo, ka 15 vite. 15 vite. Okej. Atëherë, mund ta dim sepse vjen një pyetje edhe nga të ftuarat e kësaj studiu, specialistët tona. Pse detyroheni ti martoni persona të cilët vuajnë nga shëndeti mendor, vuajnë familjar siç jeni ju, por duhet të merrni në qafë edhe pjesëtar të cilët pretendojnë të martohen me persona të tillë. Pse duhet ta bëni këtë gjë? Gjë këtu zonja e vis, çdo nan që ka një fëmijë ose çdo motër, çdo vlla që ka një vlla dhe një motër mendon gjithmonë për të mirën e atij. Në fillim vllai im nuk ishte në atë gjendje zonja e vis. Nuk ishte në atë gjendje. Në fillim vllai im ishte në gjendje nuk po të them 100% mirë, po ishte 70% e mirë. Unë e mora vllain në Greqi, e vizitova në Greqi. Dhe më thonë doktorët në Greqi që vllai juaj ka marrë dozë të madhe ilaçesh. Dhe është dëmtu.
nga ana e trurit, jam dëmtu enët e gjakut në kokë. Ashtu më thanë Greci zonja Evis, nuk ishte në gjendje, fshati e një shumë mirë vllajin tim se kush ishte vllai im, ishte shumë njeriu i mirë, jo që kam vllai e duhet ta mbroj se nuk e mbroj, po t'ishte kriminal, po t'ishte njeriu i keq, po t'ishte bë vjedhje, po t'ishte bë vrasje, nuk e mbroj kurrë. As vllajin, as fëmin tim nuk e mbroj dot. Po zonja Evis një njeri i smur, me probleme njerëzit duhet ta përkrahin, jo ta hedhin sa më poshtë. Ju kuptova. Pa shtypin. Ju kuptova. Sa qëndroi bashkëshortja e Kastriotit me të? Sa kohë qëndroi bashkëshortja e tij? Nuk besoj. Sa vite qëndruan të martuar? Nuk e di, një vit apo dy, nuk mbaj mend. Një vit kanë qëndruar ose dy kanë qëndruar të martuar dhe më pas kjo grua u largua. Zonja Vis edhe dhe unë Greci erdhen ata. Erdhe dhe të unë në Greci, vllai nuk kishte në gjendje, ai erdhe në Greci për një jetë më të mirë, por për fat keq ishin pa letra. Të kuptoj, a u rëndua gjendja e Kastriotit kur u largua bashkëshortja? Po shumë, po se e donte shumë. Ju e donte shumë, po ju e kuptuat besoj këtë grua e cila u largua dhe nuk e menaxhonte dot bashkëtesën me Kastriotin. Këtu zonja e Vis nuk ishte në gjendje që mos ta menaxhonte, po ishte një njeri me logjik, për shembull, nuk e di, nuk flas dot se unë kam vllajën. Pse u largua zonja? Si mendoni ju? Pse u largua kjo zonjë? Po zonja e Vis sot njerëzit janë shëndosh, edhe zonjat po largohen, na më kupton? Njerëzit janë shëndosh e mirë, edhe zonjat po largohen, se nuk binten nga çdo gjë, dhe nesër mund të largohem edhe unë, që nuk kam asnjë problem me familje, me burr, jam shumë mirë. Zonja e Vis diçka nuk shkon, va iku ajo. Të kuptova. Edhe e kuptoj, gabimi ishte zonja Evi, nuk... Pra, lidhja e tyre duhet thënë dhe duhet theksuar se mund të ndiqemi nga kjo zonjë sot, ishte e gabuar. Por Kastrioti u lidh kaq shumë shpirtërisht me këtë zonjë, sa e përjetoi më pas edhe ndarjen me të. E kuptuam. E kuptuam. Atëherë vazhdo Florinda qëndron në lidhje telefonike sepse duhet i jap fjalën me një herë të ftuarave të mia dhe kaloj tek Sonila dhe më pas tek avokatja. Sonil. Ky është gabim që bëhet, tham dhe pak më parë, nga shumë familjarë të cilët kanë një fëmijë me probleme mendore. Disa herë kemi pasur rastet të fëmijëve që kemi diagnostifikuar me autizëm, por prindrit nuk e pranojnë sepse thotë kam vajzë dhe do ta martoj. Ndërkohë që është shumë e rëndësishme që ato të jenë mirë nga gjendja e tyre emocionale dhe mendore dhe të kurohen dhe të bëhen mirë më vonë, se sa të në një farë mënyre të kenë një martesë të shëndetshme ashtu si pretendojnë familjarët. Është gabim që e bëjnë të gjithë, ndoshta nga padituria, ndoshta duke menduar sepse do ta çojnë në një situatë më të mirë fëmijën. Po me mend se mami është të martohet me mend mi bën. Megjithatë, këto emisione shërbejnë për audiencën që na ndjek dhe kanë probleme të tilla. Që të kurohet fëmia. Megjithatë, duket një lloj diskriminimi që personat që vuajnë nga shëndeti mendor nuk duhet të martohen, nuk duhet të kenë një jetë të tyre. Ka etapa e vis, të shërohet. Mirë pra, në momentin, Florinda e tha qartë, në momentin që Kastrioti u martua, apo ju propozua, një martes ka qenë 70% shumë mirë për sa i përket... Por ka qenë diagnostifikuar me skizofreni o e vis. Pra, duhet të theksuar... Si do që tjetë dhe largesa e bashkëshortes e ka rënduar situatën. Do më thënë, vënd që ta përmirësojmë situatën, neve kemi degeneruar situatën, ne kemi rënduar. Por nuk në gjote me marë. Nuk në gjote me marë, sa jo do të marë prapë. U largjuë, për do të marë prapë. Nuk në gjote me marë, thotë, ja, ke hejkë. Nuk je një. Është rënduar situata. Është rënduar ndoshta situata, po edhe po mos ishte i rënduar dhe të vuante nga shëndeti mendor, besoj edhe persona normal të cilët nuk vuajnë nga shëndeti mendor në një moment që bashkëshortja largohet, nuk e kërkojnë rikthimin e një gjëje të një ngjarje që ka ndodhur para 15 vjetësh. Nuk e dim se çka ka ndodhur. Mirë, megjithatë ka agravuar në situatën që është Kastrioti sot. Ajo është larguar edhe situata që është tani. Problematika në këtë moment e vis është që një i sëmur mendor me skizofreni që është një kërcënim për veten e tij dhe për personat për rreth, për komunitetin dhe për familjen, duhet të jetë në spital psikiatrik. Në spital psikiatrik. Kjo është e gjithë tema e gjithë kësaj situate. Duhet të jetë megjithatë ne nuk kemi hospitalizim të zgjatur në kohë dhe ky është një problem, nuk ka qendra Sonil. Mbahet 30 ditë për shembull në spitalin psikiatrik të Shkodrës edhe rikthehet në familje. Mund të mbahet edhe më shumë. Mund të po ja edhe 2 muaj dhe 3 muaj, po nuk ka për vite të tëra.
Jo, Hospitalizim të përhershëm ne nuk kemi përveç një kapaciteti të limituar në spitalin psikiatrik të Elbasanit. Në unë se duhe si të rëjet, në bëjë ma merë, unë e duke, shpajet here. A i ka qenë më mirë dhe ka dashur të shkoj në shtëpi. Në shtëpi ka qenë mirë. Në momenti që është agravuar situata... Dalje nuk e, Sonila të lutëm, të bëjmë pak serios, Dalje nuk e vullos, as në ndava, as Kastrioti. E vullosin mjekët psikiatër. Kur ka dalë nga spitali e vis, ka qenë mirë, dhe kur ka shkuar në shtëpi nuk i ka pirë ilaqet. Ky është një problem që ne i kemi, Nuk i ka pirë ilaqet. A do më të mjek e kanë nxjerrë nga ty, sepse ndoshta ka qenë më mirë. Këtë po them. Po mirë, edhe Kastrioti kupton veten e tij, kur kërkon të jetë aktiv dhe do të jetë në ndihmë të vetes së tij, edhe të familjes. Po mund të jetë aktiv një person që ka skizofreni të lëri ilaqet, se bëhet rrezik për veten dhe për komunitetin. Të kuptoj. Për këtë arsye. Mirë, unë dua të ndaloj në një tjetër telefonat, sepse është ngulur vazhdimisht edhe nga zonja Drita Avdyli ditën e sotme, që të kemi kryeplakun e fshatit. Na treguar dhe pak nga situata. Po, na tregoj pak nga situata. Atëherë kam zotin Gani, alo, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit zoti Gani që je me mua, një kërkesë e ardhur dhe e shtuar ditën e sotme për të kuptuar situatën e fshatit tuaj, por mbi të gjitha edhe të Kastriot Arapit. Çfarë ka ndodhur në gusht të vitit kaluar? Në gusht të vitit kaluar, Kastriot Arapi është i smur. Po? Besoj që o tregoj. Po, na ka treguar, po? Po, ka djekun mullarët e fshatit. Bazën ushqimore të blegtorisë. Po? Një, ka pas probleme dhe ke shpëja vetë, mu dava vetë, ka qëna jo që më ka morën në orën 11 të natës, që Kastrioti po në petë me sapat, ndërko, ku kom njoftu policinë, unë policia ishte njoftu për i davës vetë, nga vështërsitë si kishte. Kuptoj. Pra, a i ka qënë një djallë shumë i merë, të është i smunë. Sa ko ka që është rënduar gjendja e tij, zoti Gani? A i ka netur vazhdimisht që ashtu rrëj me ullë ngritje, të ashtu nuk e, në dhënë të drejtë nuk e mërë me... A ka qenë i rrezikshëm për komunitetin, sepse episodi i gushtit është i tmerrshëm? A ka qenë herë tjetër? Herë tjetër me njerëz, jo, me njerëz, po a i është i papërmbajtur, do të thot vetë, dava atë. Problemin që ka Kastrioti, nëse mjekësia, thot që është përmjësue, unë s'kam as një kesh me ta. Okej. Por në qëse Kastrioti sot rikthehet në fshatin tua, ju vetë do kishit një lloj frike për të bashkëtuar me Kastriotin? Jo, për zotin, frejk veç kom zotin për kujti se gjithë e nuk kom frejk. Po ai është një person që nuk ka mundësi të komandohet, nuk i funksionohet. Po. Okej, unë kisha një pyetje për... Këta dava një të djetë, a morri për si për dava, e në shysh njësër, të ashjesje se... Jo, në dava nuk e merë për sipër, por do jenë mjekët psikiatër ato që do vendosin. Janë në gjendje të rregullt mendore. Të falenderoj... Të lutem shumë... Po. Zoti kryeplak, unë kisha një pyetje në fakt, sepse Kastrioti tani ndodhet në një institucion paraburgimi, megjithëse nuk është mirë nga ana mendore. Mendoj që duhet jetë diku tjetër. Gjithsesi, në ndava na tha që ka kryer kompensimin e familjes që është dëmtuar nga djegja e mullarëve. Nëse ne realizojmë një marrëveshje ndërmjetësimi midis dy familjeve, në këtë rast krijojmë një rrethan lehtësuese që Kastrioti mos të rri në institucionet e paraburgimit, por nga gjendja e tij shëndetësore të shkojë dhe të qëndrojë tek institucionet që merren me këtë kategori. Nëse është i shkallës më të lartë, këtë e vendosin mjekët, ai mund të jetë i spitalizuar në spitalin e Elbasanit. Mundemi ta bëjmë ne këtë, zoti kryeplak? Tashti, zënja avokate, se na nuk kemi në drejta, nuk jem tu pa zhjohën, vetëm shëllë gjynë për mes telefoni. Po? Jo, unë fakt jam ndërmjetëse dhe ofrohem vetë në këtë rast, për të rregulluar marrëdhëniet midis dy familjeve. Po, ka dëmë shpërblyje vetëm një person, ndjeme ka dëmë shpërblyje vetëm një person, ka djek bazën ushqimore edhe personave tjerë. Ndërkohë, 22 ditë rresht kom punue me domin që më ka kriju Kastrioti mu. Atëherë ky që ka kontingjenti rrezikshëm për fshatin? Atëherë mas me fsheme një, ma me qënë sinqerë.
Atëherë sepse nëndava na tregoi një situatë tjetër pak më të qetë. Pra, vetëm zotin Nue Buraku ka dëm shpërblyer kjo familje Arapi. Ashtu dhe, Okej, kuptoj. Tashti, zonja avokate. Po? Më thuaj, zotin Gani, po? Ashtë dëmtue, punë cara. Gjaspllumin, as kurti nuk i ka gjeç ky. Gani cara. Ka mërzar gjardet. Po? Ashtu dhe, po gjarli brada, gjarli po me 25 ditën në zjardi, që 6-7 vjeqë. Pra, ka dëmtuar bazën ushqimore edhe të familjeve të tjera, ndërkohë që në Ndava, familja Arapi ka dëm shpërblyer vetëm zotin Nue Buraku. E kuptuam. Pra, ju thoni që rrezikshmëria dhe dëmi që ka sjell Kastrioti nuk është kaq i vogël sa thot në Ndava, ka qenë vetë në Ndava që ka kërkuar ndihmën e policisë. Kur qëra më ka thënë që unë ta kom falë. Nise, mund të të fali personi, por dëmi i shkaktuar bën që zoti Gani të mos ketë më besim tek zjarë mund të kaloj edhe në për shtëpia. Po, është e vërtet, është e vërtet. Shtëpia dhe dëmtohen shumë persona. Megjithatë, nuk e dia, e kam zotin Gani? Po. Atëherë, zoti Gani ishte i qartë, çfarë kërkon tani drejt për drejt nga studio jon? Drejt për drejt nga studio ju i kërkoj. Nga se e merë përsipër, dama e ama shysh në esër për mund të dalje. Të mirët në fshati, këtu të pytet në fshati se nuk e përfajqim fshatin, po Pra, lecimi këtyre akuzave... Sa herë Gani e ka trablu fshatin ai? Pastaj nuk është në dorë të Ndavës, Sa po herë janë e ka trablu institucionet ato fshatin që ai? vendosin. Një të gjrua, një të. Për mua të mos të rikthehet, thot. Mos kthehet? Pa vullosur mjekët, thot, dhe komisioni i psikiatrëve, për sa i përket të lecimit, dhe në qoftë se nëna do marri përsipër, po një 77 vjeçare nuk merr dot përsipër menaxhimin. Janë institucione të caktuara. Të një 45 vjeçare nuk e ka as fuqin fizike. Mirë, i qartë ishe zoti Gani. I qartë, po kështu e kemi rënduar situatën e Kastriot Arapit. Të kuptoj prapë. Ju falenderojmë shumë për ndërhyrjen dhe për ndihmën që na dha. Se duhet jemi të sinqertë deri në fund, megjithatë, faleminderit zoti Gani, kjo nuk do të thotë që Kastrioti duhet të rrinë në burgun e Zaharisë, ë? Jo, nësë mirë. Përgjigjet zoti Gani, unë e përshëndes. Okej, por duhet të shtrohet në një spital psikiatrik. Ta shkojnë Shkodër, ke gjënë brendshi si e ka pa më që i there në nënganxol. Atëherë, ke ndryshuar situatën, zonja Avdyli? Sigurisht, unë do kontaktoj dhe me avokatin e Kastriotit, por nëpërmjet kryeplakut do vendosim dhe këtë marrëveshjen e ndërmjetësimit midis dy familjeve, që kemi një rrethan lehtësuese. Që nga dhe familje të tjera të dëmtuara. Po, kështu që ne do arrim hap pas hapi të bëjmë dhe ndërmjetësim me familjet e tjera dhe me ndihmën e mjekëve dhe të institucioneve, sigurisht do merr dhe një vendim gjykate që Kastrioti të shkojë në institucionet spitalore të duhura, që mos jetë as rëndes për nënën dhe as rëndes dhe rrezik për komunitetin. Me ma shumë për Shkodër, ju nermat më dhe s'kini shambani. Po nuk kemi ne kemi fjalën, si gazetar, kjo është arma jonë më e fortë. Unë besoj të dëgjohemi, por zonja Avdyli ju ofrua të t'japi ndihmën e drejt për drejt. Edhe mbas mbarimit të emisionit, do kontaktoni, do shkëmbeni numrat e telefonit, do t'i japësh edhe numrin e avokatit të Kastriotit, numrin e kryeplakut e kemi. Një të avokatit ndashta në shtahet. Okej, dhe tani do ma japësh, por ta mbyllim këtë emision së bashku për publikun dhe të bëjmë dhe të japim lajmin e mirë për teleshikuesin që na ndoqi sot që Kastrioti të rregullohet për veten e tij në radhën e parë për juve, por edhe të qetësojmë pak komunitetin e zonës. E falenderoj zonjën Avdyli. Faleminderit Evis. E falenderoj zonjën Avdyli edhe për ndihmën, jo vetëm për mendimin e saj, por edhe për ndihmën. Sonil, në qoftë se të gjithë këto komponentë, siç thot zonja Avdyli, do dalin në një mendim të përbashkët që gjendja e Kastriotit në burgun e Zaharisë është dëmtuar dhe të shkojë në një tjetër institucion spitalor, por gjithmonë duke marrë përsipër edhe akuzat që rëndojnë. Duhet i njihen faktikisht që vuan nga skizofrenia dënimet të tilla kaq madhore? Duhet i njihen? Ka ndodhur që personat të cilët kanë pas rregullime mendore në histori, ka ndodhur që kanë bërë vepra penale dhe nuk janë gjykuar në burg, por të mbyllur në spital. Nuk e di shumë mirë se si është ky rast, sepse ne nuk mund të flasim a priori pa i parë gjitha situatat, por një person që ka skizofreni nuk është i vetëdijshëm për gjërat që bën.
Kështu që është një lloj apeli. Rikuperimi si vjen të këta persona, Sonile? Rikuperimi është i ngadalt, por që është stabil nëse ilaçet pihen në mënyrën e duhur. Fakti që ai është kthyer në shtëpi dhe nuk i ka pirë ilaçet, ndoshta nuk ka mundur dot nëna për shkak të moshës, nuk mund ta kontrolloj, ai i fuqishëm, ndoshta e ka dhunuar. Jo, për zotës më ka prek me dorë, as për zotës ka bova ka ime më thanë fjallë një ranë kur. As mu, as mecit. Faktet të regojnë ndryshe nëna, faktet të regojnë ndryshe. Dëshmitarët të regojnë ndryshe. Nëna e rregullon pak situatën, gjithmonë për fëmijët e saj. Bëfsha bojnë të gjithë i fshtaj fshanë të okët, se ka li, Plaku tham keni marrë telefon që po më në 11 natës me sopat në dorë, pra gjendja nuk është kaq. Ato nuk janë të vetëdijshëm për gjërat që bëjnë, kanë shpesh herë ide sikur i flet dikush tjetër dhe thot bëje, vrite po të shikon keq ose po të thot një fjalë keqe, të kanë halucinacione. Nuk janë në gjendje të vetëdijshme për të bërë ose jo një situatë dhe shpesh herë janë agresiv. Për këtë arsye, shumë familjar duhet i drejtohen institucioneve përkatëse. Në këtë rast që është hospitalizimi në spitalet psikiatrike. Dëgjoj, Sonila, ndihma e nëndaves ishte tek uniformat blu që të vinin dhe ta merrin Kastriotin, por Kastrioti ka bërë rezistencë dhe ndaj situata ka degraduar dhe ka dalë jashtë kontrollit. Por vetëm Kastrioti është rrahur shumë keq nga ana e policisë. Pra, duhet të ketë metoda, duhet të ketë punonjës policie, të cilët janë mirë trajtuar për situatën të tilla. Punonjësit e policisë duhet të trajnohen në mënyrën se si të trajtojnë një person të tillë. Një person që ka një çrregullim mendor, jo të gjithë personat. Megjithatë unë dyshoj te kjo, gjithsesi do shoh dosje. Është dënuar, barbarisht është dënuar. Po flasim, domethënë me atë gjëra që dim, se ndoshta jo, është investiguar rasti dhe është dhunuar në mënyrë barbare Kastrioti. Nuk e di, kjo dhuna barbare që është ushtruar nga uniformat blu, të cilët u thirrën për ndihmë, e kanë përkeqësuar situatën? Ndoshta dhe është përkeqësuar situata, se nuk e kam lexuar dosjen. Jo, kam qenë gjyqit mrapa. Policia të lyp, kam qenë gjyqit mrapa. U këmë thanë, po sheti shnanoa, mos e mëtë, një safti s'monë. Po sheti në shnoa, as ka thajk, as ka shkop. As ka shkëllim të ukët sa s'ka frishkap një. Ta nuk e kapën se gjenë në një rastu në i shishto. Nuk e kapën një futër në shkop. Është dhunuar me shkopin gome, pra. Punonjësit e policisë duhet të trajnohen. Jo, nëna Dava duhet bënte një kallëzim për punonjësit e policisë dhe për ato merret mas. E qetëri ka rap gryca. Kur e kanë lidh me ditur më shpejt e vish për mësë se sunë rrejt e mbys. Po. E në të përpjek, kur e shkur në shumë për shenjë, ishte pa fanel, pa ndolë të kishte mastë, pa fanel, i verdhen e kritika. Po mirë për naturisht. E shumë në burgjë, a ishte për spital stallë për të shkopi droni, se kam lije polici, pas kam me shkopi droni. Mirë, ne kemi ardhë në fundëna. Tashmë zonja Avdyli është vetë ofruar për të të ndihmuar, por duen hapa të ngadalshëm. Nuk mund të marrim dot përsipër që të rrezikohet jeta juaj, jeta e Kastriotit, por dhe një komuniteti të tërë. Po, edhe komunitetit të tërë. Po e filloi fillimisht nga vetja e tyre, nga Kastrioti, nga familja e Kastriotit dhe një komuniteti. Në bashkëpunim të gjitha hallkat do të sillin pastaj rikuperimin e plot të Kastriotit. Me na shumë për shkrydër. Nuk e vendosim ne nëna, duhet vendim gjykate. Duhet një vendim gjykate, por që jo vetëm vendimi gjykatës, po duhet dhe një komision mjeko-ligjor që të tregoj dhe të sinjalizoj situatën e Kastriotit. E vërtet. E mbyllim këtu duke ju falenderuar të gjithëve për prezencën në këtë studio, mos na urinë nëna. Nëna ulu. Faleminderit se je 77 vjeçë dhe ke udhëtuar, të lutem ulu pak ta bëjmë mbylljen bashk. Ta bëjmë pak mbylljen ulu. Faleminderit miq që na keni ndjekur drejt për së drejtin në ekranin e televizionit News 24 në Radio News 24. Faleminderit nga zemra për gjitha telefonatat që mbritën në kohë reale ditën e sotme, që ishin duke na ndjekur dhe u bën protagonistë të kësaj studioje. Përveç telefonatave që i kemi telefonuar për dhënë dëshminë e tyre drejt për së drejtin në këtë studio. Ndërkohë falenderoj të gjithë komentuesit në rrjetet tona sociale, në faqen tonë të Instagramit, por edhe në faqen tonë të Facebookut. Na gjeni emisioni Me Zemër të Hapur. Aty keni të gjitha mënyrat tona të kontaktit për të denoncuar rastet tuaja, për të bërë pjesë e kësaj studioje. Ndërkohë të gjithë ju që nuk na ndiqni dot në këtë fashë orari, e keni dhe një tjetër opsion, atë të kanalit ton zyrtar në YouTube, News 24 Albania, pastaj klikoni tek emisioni Me Zemër të Hapur dhe aty gjeni të përditësuar çdo puntat të këtij emisioni. Bashkë ndajemi këtu, të nderuar miq, për të ritakuar në ditët në vijim. Deri atëherë miru takofshim.